Teď mám mám člověk čas jako z důvod. No. Ta dalšia, brzo, tam tá dalšia. Se, deša me budú len, čo to je tá koma. Skôr, koľko? Ale to nie, lebo tráňa. No tu udal. To je všetká frajnika. Ja, prečo tam tá dalšia sa. Počkáme, frajnika. Som si len mal reč. Je to sebe se zvěma rovnou se pajka Michelem? Chat mal boren? Po bole, nechom bole se co sa pro se to. Se skol. Kone dve se kovešt, tak mop. Siap. Ko co je tida? Siap. Det är så kåkrikhet, blås. På ni med? Ja, ta ni som, nu bara. Ta ni som, nu bara se Marseille, kanske. Ta Stratego e forte, ma strateg. Ti ja? Prova la. Pa fo? Ja, un je mal forte. Ti, valla, ja. Se zi si. Vred, mora vred, čekaj, se zi za mene de mir. Zden te ima bak še sa, ča si sa ena. Una e vaš da je, ja ma če zovem e vaš do. Ja. Pa te mal pa sam unam. Shumë herë kam bashkë me vazhdo dhe qka një lojë në këto kura kona e atë. Ja. Po ti qatë në moment. E thu fjallin edhe pi bjarë pishma. Qatë në moment. Kushtë tha? Unë dhe thamë. Ko e pove që i bi pishma? Për gjithë si e kam. Po valla. Si bi pishma në kur sa qka baj? Se ki i zemën ti për me lujt, me bëna i sandë, me gjest, që zdovë. One ta kam thënë ty, e kam thënë gjithë. Laga, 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 qëllë. Hajde, së, hajde, lësa. Hajde. Me e këtë i shpinën, kam i e, ja? Hajde, mami. One ta kam thënë ty, edhe gjithë e kam thënë qëto, që... Une si jam për qëto, une po të noqem, rri, dhe i në fundë, Amo në sem për qëtë format, sepse do të më pos një ju zemër kësho, për me vazhdo edhe për me bo strategi edhe për që ato njëzë që i kënë zemër për mi hikë, për në smunën. Ose me ja thonë një fjallë, une ja thamë, për më duke të cukur... Për une? E? Une? Të cukur. Una jam për këtë doja jo. Ti e se ti në me lujtë, për prapë edhe ti e ke zemër në mirë, për ti munësh. Dhe i diko. Kur t'vije puna dhe i në fund, ke për ta pas vështirë, se i ke bëtë që në fillim të sene të sëndash më bëtë që në fillim, po...